nuk mendoj që më ka penalizu, po them, unë e kam atë, gjithmonë kam thonë, me qëndru autentik të arsyes pse jam unë këtu. Unë jam këtu për me ndihmu kryeqytetit, sepse e kam këtë profesion, aspektin e arkitekturës, në aspektin e urbanizmit, edhe mundem e bo shumë, edhe proceset, pra, kur një gjatë duhet me u analizu fillimisht, fizibiliteti, me u planifiku, masane me u ndërtu. Këto procedura nuk kanë ekzistu ma për para. Ta shë kemi kriju, po them që arkitektin e qytetit, ku paralelisht po i bëjmë me 10 projekte të cilat kishin marrë ndoshta me dekada, deri tash kemi pas buxhet, s'kemi pas projekte, tash do të kemi projekte edhe s'kemi me pas boll buxhet për gjitha projektet. Pra kjo është ajo transformimi i cili i është dashur Prishtinës, të cilin po e shtyjmë përpara.